Në vijim të punës e intensifikuar të shërbimeve të policisë kufitare, gjatë sezonit veror, me qëllim parandalimi dhe goditje në krimeve në kufi, në pikën kufitare të Kapshticës, në hyrje të Republikës së Shqipërisë, u kalua në vit të dytë për kontroll të detajuar një autobus. Gjatë kontrollit në pjesën frigoriferike të autobusit u gjetën 5 paketime me medikamente, në total 50 pako, të pashoqëruara me faturë blerjeje. Në përfundim të veprimeve proceduriale për këtë rast, specialistët për hetimin e krimeve të Drejtorisë Vendore të Kufirit dhe Migracionit Korçë arrestuan në flagrant shtetasin e së 36 vjeç banues në Pogradec, pasagjer në këtë autobus, i cili dyshohet se posedonte sasinë e medikamenteve për të cilat kërkohet licencë nga organet kompetente. 50 pakot medikamente u sekuestruan në cilësinë e provës materiale.